Qëndrimi im është I prerë dhe I qartë, jo vetëm për këtë ngjarje, nga e cila si institucion distancohemi plotësisht. Është qëndrimi që kemi patur, kemi dhe do të kemi gjithmonë për çdo rast në shkelje të ligjit, çdo rast të abuzimit me detyrën, çdo rast të shpërdorimit të saj dhe besimit të dhënë. Cili do që shkel këto parime, duhet të përballet me pasojat që parashikon ligji. Organet e drejtësisë duhet bëjnë punën e tyre, rasti duhet të hetohet deri në fund, dhe më pas, nëse del ashtu sikur se dyshimet janë, të përballet me pasojat e ligjit. Çdo person, çdo individ, ditën që merr besimin dhe bashkë me të, dhe detyrën e lartë në shërbimin publik, merr automatikisht dhe përgjegjësin për para ligjit, dhe përgjegjësia është individuale. Unë e kuptoj që djathtas, jo të gjithë, e keni të vështirë ta kuptoni edhe ta përtypni këtë, e keni të vështirë se në atë xhunglën e pushtetit tuaj, kur e kishit, kush shkelte ligjin merrej në mbrojtje. Kush ishte në hetim, vazhdonte të drejtonte institucione të rëndësishme financiare edhe nga shtëpia. Kush vriste, merre dhe strehohej në institucione të larta shtetërore. Kur prokuroria vepronte, i hidheshit në fyt, i shpallnit luftë, u vinit epitete të turpshme drejtuesve. Por falë Zotit, sot kemi drejtësi, kemi organe drejtësie të pavarura, të cilat, ndryshe nga ju, unë respektoj. Dhe për këto, fjalën e fundit e thot drejtësia.